Artizania Rita Shkurtaj nga Malësia e Madhe ka ruajtur prej vitesh xhubletën e trashëguar nga nëna e saj. E tregon me krenari dhe shprehet se tashmë nuk është më vetëm pasurie grave të veriut, por e gjithë kombit. Lidhja e parë është lidhja gjenetike që unë jam trashëgimtare e xhubletës, unë e trashëgoj xhubletën e nënës teme me cilën ajo është martu. Për Report Televizion, Rita Shkurtaj flet për lidhjen e veçantë që ka me xhubletën dhe punën që ka bërë për të përçuar vlerat e saj në rolin e kryetare së shoqatës Xhubleta Alpeve. Unë e shoh xhubletën si një amanet që duhet të ruitur, duhet të mbrohet për mos të humbë, jo thjesht edhe si pasuri fizike, por edhe si vlera dhe kompleks vlera që kjo xhubletë mbar. Shoh një tendencë në rritje për ta patur edhe si pasuri familjare. Nanat, gjyshet kanë një dëshirë të madhe që atë dhuratën që i bëhet për pajen e nusës ose kur vajza martohet, një nga ato dhuratat e mëdhaja të jetë dhe veshja e xhubletës. Veshja tradicionale e grave të veriut ruajtur ndër breza aktualisht riciklohet. Pak kushe punon xhubletën në punisht artizanale. Kryesisht sot riciklohen xhubletat, që do të thotë ato xhubleta ekzistuese të cilat kanë psuar dëmtime të pjeshme, sot janë në proces riparimi dhe unë këtë e quaj një fazë, një hap para asaj fazës tjetër, por jo se nuk punohen. Ato që punojnë sot nuk janë personazhe publike dhe jam shumë e binur që do të rikthehet në vëmendje, por njëkohësisht do të rikthehet si teknikë e punës e riprodhimit dije bërjes së xhubletës nga fillimi deri në fund. E vetmja gjë që sot mungon, mungesa e vojonicave, është një teknologji që bëhet me mullinin e ujit, por duhet të kesh diçka për ta treguar imazhin e saj. Ndërsa ministra e Kulturës Elba Margariti në një lidhje direkte nga Maroku për emisionin Sot Live në Shqipëri, tha se Shqipëria ka marrë një fond të dedikuar nga UNESCO për të ruajtur procesin e dije bërjes së saj.